Përtej fasadës nga Adrian Hoti. Çdo të premte në orën 18 në valët e Radio Shkodrës në 92 MHz dhe në Facebook në faqen Live Radio Shkodra. Përshëndetje ndjekës të emisionit Përtej Fasadës, mirë se vini në valët e Radio Shkodrës në 92 MHz dhe në Facebook në faqen Live Radio Shkodra. Në emisionin e kësaj jave për të rrëfyer disa nga momentet më të veçanta që nga fëmijëria deri në moshën e pensionit që gëzon sot, por për të dhënë edhe një opinion në lidhje me arsimin universitar si dhe me funksionet dhe bashkëpunimin e institucioneve të pushtetit vendor, fusha këto në të cilat ju përkushtua gjatë një periudhe të mirë të karrierës së tij. I ftuar sot në studion e emisionit Përtej Fasadës është profesor Gjovalin Kolombi, ish rektori i Universitetit të Shkodrës në vitet 1992-1997, ish prefekt i qarkut të Shkodrës në vitin 2005-2007 dhe më pas deri në vitin 2011, kryetar i Këshillit të Qarkut, prej 6 vitesh në pension. Zoti Kolombi, mirë se erdhët, ju falenderoj për gatishmërinë tuaj për të qenë pjesë në këtë emision. Mirë se ju gjeta dhe shpreh bindjen që ky institucion gjithnjë më tepër do të ecë përpara, gjithmonë me mbështetjen e qeverisë edhe mbështetjen e pushtetit lokal, sepse Shkodra meriton një televizion të vetin. Shpresojmë. Zoti Kolombi, pas një karriere të gjatë dhe shumë viteve punë, për shumë kënd pensioni është i mirëpritur, por për disa të tjerë jo. Kjo për shkak të ndjerit aktiv, energjik dhe ndjesisë se ka akoma për të dhënë. Që mund thuhet për rastin tuaj, si e pritët daljen e pension? Natyrisht që dalja në pension nuk është një gjë e gëzueshme, sepse njeriu prej datës që del në pension e mandej mendon vetëm për disa gjëra të tjera. Nuk mendon më për problemet që do të bëj, për që do të shtroj, që do të zgjidhi e të tjera gjëra. Unë e kam prit në të qetë si një detyrim që i ke shoqnis për dalë në pension. Natyrisht që tha që dhe herë, që për mu, që i kishe kry mjaft aktivitetet gjatë gjiksa i kohë, ishte koha për ta përfundu këtë aktivitet. Edhe për t'ju përkushtu ma tepër punëve private, jo private në kuptimin e biznesit, po punëve private mija, me familjen, me arkivin tem dvogël të filmave dhe fotove të fëmijëve, për të kriju diqa që t'ja një kujtim aty në ma vonë. Në biset pak më parë, thatë se mbani edhe një ditar shënime për momentet më të rëndësishme të jetës tuaj apo jo? Me thënë drejtën, nuk kam majtë for ditar. S'ka kënë shumë e keqe, ka kënë jo, nuk ka kënë e mirë për mu, por me daljen pension, kam fillu me mëndu dhe me kriju ditarin, ma e sa më kujtohen me anjen tim. Dhe besoj se kam ala afsi për me kujtu. Besoj se pikrish në këtë ditar që ju thoni, do tjetë pa tjetër dhe periulla e fëminis dhe adoleshencës që për shumë kënd është periulla kur marin rrugë edhe ato dëshirat e pasionet të cilat më pas janë edhe e ardhmja jonë për mëtej në jetë. Për ju, çfarë kujtime shruni nga kjo periulla? Kujtimet e fëminis për mu janë kujtimet më të bukura. Sepse janë kujtimet e një moshe që s'ka fajsi, e një moshe që gabimet janë finore, një moshe ku prindi është mbi ty dhe të ka gjithmonë nën kujdes. Kështu që them që fëminia është periudha më e bukur dhe më e rëndësishme e jetës së njeriu, në cilën formohen të gjitha cilësitë e karakterit, vullnetit, temperamentit, e të gjitha hapësitë tjera fillojnë e formohen që atje. Unë kam ndjek shkollat fillore edhe të dyqare në 11 janari edhe Vasil Shanto, që kam kujtimit më të mirat për mësuzve të saj kohë, por nuk më në mënda me folë shumë se s'kemi kohë për trajtu problemet të saj kohë. Unë do të nalim pak tek
ajo që quhej atëherë shtëpia e pionerit edhe që sot duket arsyesuar me atë qendra kulturore e fëmijëve. Po. Nuk ka rëndësi as pak emri, rëndësi ka përmbajtja e këtyre institucioneve. Çka kryen këto institucione? Nuk mund të them për institucionet e sotme se nuk i njoh me të drejtën, por mund të them që në shtëpinë e pionerit un kam fituar shumë. Unë kam marrë pjesë në shpinë e pionerit në disa rrath teknik që drejtoheshin nga injeri Ndër Kpali, një mësuesi për kushtum, një instruktori për kushtum, që voni gjithë, po thuj se gjithë jetën e ti në shërbim të fëmijëve të kësaj këti institucioni. Kam kenë në rrathet e makinës, shoferit, në rrathin e elektronikës, në rrathin e zëvëtarisë, në rrathin e shtëpshkrojësë, po thuj se gjithë rrethet teknike që ishin atje. Dhe po thuj se gjithë mazditja më më shkonte në shpinë e pionerit. Ashtë rëndësishme theksohet se nga jo unë kam fitu ato që më kanë shërbu më vonë edhe që më kanë lanë drejtimin më vonë. Kam fitu një intuit teknike, kam zhvillu një intuit teknike që më ka shërbu më vonë në profesionin tim si pedagog i fizikës, por edhe një jetën e përditshme me gjana që i ke rrethot. Sot fëmijët i shoh që kanë në përdor vetëm celularët, kanë në përdor iPad-in, kanë në përdor ekranin e televizorit, pultet e televizorit, dhe po t'i thosh një fëmije, manguli i gosht ose më duhet me vuj fotografi, fjala parë që i thot është nuk di. Ajo nuk di, nuk ashtë se nuk din, por nuk dënë. Sepse nuk e ka edhe vetë punën. Kjo është një fatkeqësi që nuk di se si do të riparohet në të ardhmen. Duke qëndruar edhe pak tek periudha e fëminisë tuaj, kolegu Valmir Hysa në pultin e transmetimit do të na mundsoj shfaqjen e një portreti në pikturë, është portreti juaj në fëmini i realizuar nga babai juaj, piktori i famshëm Zef Kolombi. Në ç'moshi ishit ju? Këtu kam qenë në moshën rreth 6 vjeç. Do të thonë pak kohë para se të vdiste babai, që ka dek në vitin 49, në moshën 22 vjeqë. Në kohën më të mirë për një artist. E maj mëndë mirë unë, se si kam nëjë atje, dhe sa fështirë si ka heqë ai për me bënë këtë pikturë, se nuk më rritë, nuk më cëtë e vëndi, lojshë prej karriket në borë, në hije në një manit të malë që ka qenë rrugicën e Gurazezve. Aty e kërëvë e përfundoj dhe e pat quit këtë portret, si një nër portretet më të mirë të ti. I vetëmi portret që më kam vetë në shpijit. Gjitha tjerat janë po, në galerinë artëve. Pikrisht për këtë desha të pësë, gjbëhet me fondin e pikturave? Fondi pikturave është gjithi në galerinë artëve. Basë e kena mundësi të shohim edhe disa për i ty në... Fondi pikturave, galerinë artëve, po. Një pjesë të mirë është edhe në galerinë artëve në Shkodër. Janë piktura që në atë kohë, mamaja e ime ty mos pas ty kanë edhe mështirësi ekonomike, por njëkohësisht edhe një farë detyrimit, si të thosh me kry këtë punë prej organeve të asaj kohë, të kompetent të kulturës, të arsimit të asaj kohë, u të dëru me ishit, me vlera, qesharake, natyrisht për kohën kishë një farë vlerët, por sot e ta janë qesharake. Me gjithate, është një gjahë mirë, sepse ma mirë se ruhën në galerinë e arteve, ma mirë se ruhen në një institucion shtetënor ku ka përkujdesje, nuk mund të ruhen në shtëpi ku kërkush nuk i nëp atë kujdesin që mund të japin institucioni. Pra ndaj unë i ftoj edhe gjithëherë që kanë në përshpia, që nuk kanë vërtet arkiva të rujtuna, arkiva me përkujdesje, që këto materiale të i qojnë i dërgojnë në sa aty kanë jetën më gjatë edhe bëhen objekt i shikimit të publikut gjanë, edhe kritikave gjanë. Është një fond fakt që ja vlen një kujdesje të veçantë për të dhe urojmë që kjo thirrje juaj të shkojë në veshin e duhur. Zoti Kolombi, ju jeni diplomuar në degën e fizikës. A ishte kjo një preferencë juaj apo një zgjedhje që ju ndetyrua? Jo, unë nuk jam diplomuar në degën e fizikës, jam diplomuar në degën e matematikës, por në fillë në atë mas kësaj periudhe, ishte periudha kur dega matematikë fizikës u ndan bashkë, ishin bashkë dhe tashi u ndan në dy pjesë, unë ndoqa degën e matematikës. Por si thash, ju kujtoj si pedagog i fizikës në universitet. Po, por si thash,
Unë kam fillu karrierën time si mësues në fizikë. Kjo të thash edhe herë, sepse fizika për mu ishte më e bukur, më e mirë edhe kishe më në shpirt gjithçka që lidhesh me teknike, me laboratoret e me këta. Dhe prandaj ju futa që në fillim degës fizikës. Kur marova, si shkova në këtë degë atje, natyrisht nuk e pata kërku vetë degën e matematikës. Unë pata kërku degësin atë kohë, ingjineri, aviacionit, ingjineri, ndërtim anijesh, ku degësi gjanë atësaj natyre që lidheshin edhe me ato mendimet e mia fëminore, dëshirat e mia fëminore, por nuk doli asë njëna për këtyne, dhe doli matematike, sepse kam ka një nëzënë si mirë në shkollën e mesme, dhe gjithë nëzënë si të mirë në atë kohë, i mërte matematika edhe fizika në universitet. Sa që edhe degët e tjera ankoheshin, pse ne i mërëmi këto, që na duhen për mjekësi, na duhen për këtë, në fakt shkonin njerëzit, ose studentat më të mirë ishin në degën e matematikës e fizikës. Pra, kishin një rëndësi të madhe, ose jepi një rëndësi të madhe asaj degë. Unë shkova atje, kryva studimit, dhe ajo ka problemet e veta, sepse në fillim nuk pata një dëshirë të madhe, për pakeqë edhe të vilon studimit, por vazhdova i kryva dhe në përfundim u emnova mësues në Shkodër, ku thodi, në degë në shkollën e mbrëmjes të Shkodrës. Aty kam gjetë pedagogët më të mirë, më me eksperiencë që ishin gjithë plotësisht moshë të mallore, po ishin gjithë që kishin marrë shkollat jashtë shtetit. Ishin aty, nuk e di pse, ishin aty dhe nuk ishin në për shkolla tjera më të mira, por aty i gjeta. Dhe me ta pata shoqni dhe njëkohësisht fitova shumë eksperienca aty. Ju vuna me shumë dëshirë vanjes fizikës në shkollë, krijova për herë të parë në shkollën e mbrëmjes laboratorin e fizikës, me dëshirë, edhe kështu që punova atje me shumë qef, me qef, me dëshirë, pa mërësisht se nëzansit e mi ishin më të mlejnë më bërë se unë. U përpoqëm me gjithë, me qenë sa ma i drejtë, sa ma i ndërshëm. Natyrisht, punëtorët ishin punëtorë, ka herë vishin edhe mesinit me ullën për i gjumit, natën. Por, me sjellën time, besoj se nuk kam lënë asnjë shkak për mos marrveshje, për mos pranim të timin në mësim. Në CV-n tuaj shënohet edhe një periudhë ushtrimit të profesionit të mësuesit në zonën e Dugagjinit. Desha të ndalem pak përpara se të flasim për këtë periudhë, te raportet që ka pasur familja juaj Kolombet me sistemin asaj kohe, si ka qenë? A ishte kjo me fjalë kjo i transferim në Dugagjin? Problemi ishte familja ishte indiferente. Unë edhe nëna ishin familja. Kishe edhe dajat që në përgjësi ishin paka shumë anmiq të las, se ishin studiu për teologi dhe njani ishte gati për më pa prift. Po kështu edhe kushnit e nënës ishin priftri tjerë. Por në përgjësi nuk e kam një këtë peshë në atë periudhë. Unë kam punu me gjithë zemër dhe përthuj se gjithë më kanë pasë në sënë të mirë dhe më kanë përkrahë në punën time. Nuk kam pasë në i problem me ta. Por... E bëra pyetjen sepse ky kalimi nga qyteti në zonat e thellat, të Dugagjinit, në zonat e tjera... Kjo ka një historit vetën. Historit që është edhe komike dhe tragike, të dy e i ka mërën. Që më thënë, por jo gjdo e keqe... Vjen për të keqë gjithmonë, ka herë vjen edhe për të mirë. Ishte një periudha 66, kur dolen për herë të parë fletrufet. Edhe ne, unë ishe në atë kohë kryetari bashkimeve profesionale të shkollës. Dhe dalë në atë herët, e shof një fletë madhe të shkrume, ku një pedagogët tonë, të ri, i bëjë thire që të hiqte figurën, ikonën, për kokës shtratit ti. Nuk ishte shtrati ti, ishte shtrati i halës ti,
por që t'hishte, ja bante një dikush thirën atje, pse kush e kishte shkru, një grup student ashtu të shkru dhe atje. Por, unë t'je, pa t'je studiu, më vënë, mora për se kush t'ishte, po unë t'ashtë isfëja për emë në se kush t'ishte, nuk kanë interesë dhe punë. Atëherë unë i pesmatum për i këfaktit që për herë të parë, për herë të parë, kur thëmë për herë të parë, vihe një emën i një mësusit në murë, nuk në kishtë në ollë kurra, s'kishtë në ollë asë herë dherë në atë kohë, mu nuk mujta me dërua dhe pak impulsiv si ishe, kërkohë me ban një mledhje të bashkimi profesionale, për me gjithë se kush e ka vëmë, pëse avu, nuk kishe kuptu akoma se ishte hapi parë i një revolucionit që do të zhvillohesh ma vonë e që do të mërë të tjera. Ashtu. Edhe bukur. E morën e për të keqë këtë punë, edhe fillu mledhe kundra me edhe. Mledhe kundra me edhe, edhe fillu e patë dhe disa përkras pedagogë mësus aty që ishin përkras të mitë, që me thanë nuk është ajo vepër që i kohën në krytë e shtratit, nuk është i kohën, po është vepër artit, është vepër artit, asë është vepër artit. Bukur bënd ledhe e këshilit pedagogjik atje, edhe këtë vepër artit dhe marim për shpis tje dhe venë si të ushë në fundin aty dikum. Ku ishim antarët e këshidit pedagogjik atje. Shku me ja bon, si me ja bon, ashtë vepër artit e sa vepër artit, keme gjithë thrasin shërbysën e shkollës, shkërkojnë shërbysën e shkollës, edhe vjen ty për që ka nëllë, edhe sa që të kryt atje, o, krygja kishtit. Pas kanë vëmëzojnë, fëmëzojnë e bekumë atje. Me këtu, vërdet u, që ishte ikonën, nuk ishte kjo. Pra i kësa ikonën, pa ta mande ata. Më hoqen për i kryetarit bashkimit profesionale. Filluan mledhjet e kritikat ndaj me, dikush edhe më delte zot, edhe ai që më doli zot, edhe ai e hëngri më avon, më rapa i vazhdu mledhjet me te. Dhe unë vetëm më mend nënën e tij, shkare që rrite një aty jashtë, i prit deri në orën 12, një mas më sonat që mbarote mledhja e kritikës ndaj me. Bile patrasa që më dhonë si do të marrshin, do të fuqin burgë e atyra, por nuk e bën këtë. Dhe përfundoj me marrën e vendimit për mu transferu në Dugajin. Jo, atëherë atë kohë doli, ajo, ishte epoka e revolucionarizimit, edhe ishte epoka kur duhet zhvilloshin zonat malore, dhe do të delshin vullnetar për me shku në zonat malore. Ishte epoka e aksionistave. Edhe u banë disa mledhje, mërëmën disa mledhje ku tanë mledhja, tanë këshidhje pedagogjikë përbaj nga 2-3, e tjerët ishim pleqë, edhe kërkoj më shku në aksion. E unë e dishe mirë se unë s'kishe si më shku në aksion ata. Unë nuk më ishe me dëru në vetë vete, e qova dorën e hangërën, marë i puna. Edhe shkova në aksion. Atje në aksion në bregë lumit. Në bregën e lumit kam gjithë shokët më të mirë, e të gjithë më shkollë në altë, para shkolla Bregu të Lumit 8 vjeqare, që sot është Degun, a gjuna, ajo ku ishim ne, ishte me të gjithë 8 arsimtarë, 8 më shkollë me në universitet. Asë në shkolla dhe shkodës nuk ishte një ekip pedagogik ashtu si ishte atje. Unë mund përmendi edhe emna atje, miqë të mirë që sot që fillohë për Filip Goraziut, ka qenë, a ishe hoxha, e tjerë të shesë mundëm du të mi kujtu tanë, mi vune për ashtu, po i bëmë në i kujtoj, po kështu nuk mundu ashtu. Por kemi kalu një periud të për interesante dhe atje. Unë atje ditën e parë që shkova, po ka zoj vetëm këtë episod, se episod e ka shumë, ditën e parë që shkova, natën e parë që më rritë me atje, morë me dhomen ku do të kaloshim jetën tonë, si aksionist, ishin 4 shtretën, pra 2 shtretën dysh, edhe një dhomë e vogël, unë fjeta poshtë, mora poshtë, sepse nuk e kam mirë me fjetë si për në shtratë, e kur fuzdorën në shtratë, gjenë një kutinë, tërheqë kutinë, kur shofë marënë si për që di, aparatin e projektimit filmëve me cilët unë kishe punu në shpinë e pionerit. A ishte gëzimi më i madh për mu. Sepse më doli një diçka me qa mu marë në atë vënd që s'kishte në i gjatë madhe. E mora,
aty për aty sudurova më, e vuna në punë, dolja e kuadri bardhë, dhe e pa kur gjatë, e më rënë punoj mirë, vërdita me vedhi ura, edhe mas kësaj kohë, me qenë se ajo pregu i lumit kishë dhe vatën e kulturës që ishte gati, ishte përfunu në atë kohë, kishte 200 vene, me karika të vume, atje unë për herë të parë, me qarqafat e mi, vana ekranin, edhe për herë të parë, mendimin e mecë që kishim këtu, meta i të filmit, qashim filmat të parë. Kjo është edhe kinemaja e parë në zonën e Dukagjinit. Kjo kinemaja e parë në zonën e Dukagjinit, si kinema, se qashet e filmeve ishin, si kinema. Edhe filmi parë që u shpesh atje, me gjithë se ishin filmat sovjetik, ishin në lu, po disa ishin lanë, në lanë, nuk në përdorim, ishte filmi Çapajev, që ishte filmi parë. Mirë po, filmi ishte në kutinja të vogla, ishin një 8 kutinja më duket, duheshin rrugë një në mas tjetërës, edhe unë fillova me qaqë, masi kishe ftu mjaft banor, por edhe parine e Dukagjinit aty më rëndë, se ishte bregu i lumit, ishte kryqanër e Dukagjinit, ishte komitetin ekzekutiv, komitetin e partijës e tanët vetat aty, fillova me qaqë filmin, por me sa duke kishe vun ata bobinat gabim, edhe fillova prej gjysë, dhe jo nga fillimi, nga gjysa. Disa që kishin pa filmin Çapajev për i këthyne të Paris, që jetë i vëmër, adje, po shif, asë nësë po marrëseve që ishe t'i vëmë, ata u qunë, adje, edhe iken. Pra me fjallë tjerë edhe këtë... Gabim që mund kishte pasoj aty në atë kohë, apo ja? Jo, pasoj s'kishte aty në atë kohë, se në fakt i kishe marrëdhënjet e mirë edhe me tanë, ata ishin kështu, por... Një gabim që pasoja po, pasoja ishte kjo, se dërsa del paria për i filmit e mikë për atje, më prishi propagandën, temë që kishe bënd e ratë kohër me njek filmat. Më gjithë atë e shpetë e shpetë rrugullu kjo punë, edhe është dova qasjen. Kishtë ka probleme shumë kjo. Nuk po nalëm të Dukagjini se duhet një liber i tanë për me shkru për Dukagjini. Zoti Kolombi, si e por, më kalimi? Por, kam majtë gjithmonë një qëndër të regut atje, me, Nuk a gjenë mësimin e kam zhvillu si duhet, më zhvillu ashtu si edhe kolekte mija tje, shkolla ka kanë shumë rregullt, me gjithë se ishte dimen, një ato në zanës atë vinin edhe në përborë vinin aty, se nuk u hoqeja aty të bregu i lumit, nuk ishte ma shkollë verore, shkollë dimnore, ishte si këtu shkolla, dhe gjatë gjithë saj kohët, kam punu mirë, kam me nërgjegjët plot, me i kry gjithët e tyre, dhe si do mos me këta aktivitetet jashtë shkollore. Atër një ditë për i diqë, Një ditë për i diqë, më thiri sekretari i partisë atje, edhe më thotë, dhe më shku në Shkodër, thotë tje. Po në Shkodër, dhe më Shkodër, kam feju, ishe feju një atëherë. Ja, ja, ke më shku për punë tjetër. Kur më thrasin Shkodër, thrasin Komitet Partisë, edhe aty më napin emnimin. Pse do të thush, nuk ishe Dukagjini vetëm këtë punë. Por në shkollën e mesme të Mramjes, këtu të i qenë edhe mësusi fizikës të, e të i ba një punë lafdrushme, thëmë mund edhe tjerë të kanë pak të punë, shefi i katedrës e asaj kohë të matematikë fizikës, që në qiftja, a i ka... Êshtë fjallë pra për emërimin e universitetin e Shkodrës. I kishte propozu, i kishte propozu Mihal Priftit, ka kanë rektori ose drejtori institutit në asaj kohë, që mund të marrim filanin si i jashtëm. Edhe unë kam punu si i jashtëm, si pedagogi i jashtëm, kur ishën shkollë të Mramis, në laboratorët. Ma nej ata, mas i vjetit, kishë kërku që unë të bënësha pedagogi i mërëndshëm. Në thrasin Komitet Partijës, aty më javin e mnimin edhe fillova punën si pedagog i fizikës në degën në departament, ose ma mirë thënë në katedën në matematikë fizikës, e kështu ishte. Dhe pas disa vitesh në postin e pedagogut, në pozicionin e pedagogut, vjen edhe emërimi juaj si rektor i universitetit në fillim të viteve 90, në periudhën kur ishin edhe zhvillimet e vërrullshme demokratike në Shqipëri. Si e pritet këtë emërim? Dhe... Tani, unë prap duhet nalëm paraprakisht në dy gjana këtu. Para në periudhën 91-shit, unë 91-shin ishte, atëherë unë krijova sindikatën e pamvarëm të universitetit. Dhe bashkë me studentët bëmat grevën e famës me turisë. Naturisht studentët e bënë, unë ishën në uheqet të mene. Dhe kështu në rollën gjarjet atje, u rollën u banë zjedhët e tjera, 92-shi,
kaluan ato problemet politike, ne ishte në rektori universitetit në atë kohë ishte në Mendo Derguti, masi universiteti ishte shpallë universitet, ose instituti ishte shpallë universitet në atë njëshin, në atë dyshin ishte rektori, si të thurë, përta qujem limitërlorën rektorin e parë, sepse a ishte në atë njëshin drejtori, rektori i parë universitetit, rektori i dytë që ishte Mendo Derguti. Edhe ata të pas këte konsiderat për mua, për këto janë, vendosin një ekip prej 10 vetë shalon më rëndë, që të vizitonim Universitetin e Bolonjës. Ishte hera parë që ne, që unë, të pakten, delja jashtë shtetit. Shë dalë kur, që sa tjerë këshin shku, deri në Prishtinë. Unë jo. Edhe nuk prapë kjo, edhe kjo, ka historinët e veta, me që janë edhe shumë komike, por unë po nalëm vetëm në faktin se sa isha atje në Universitetin e Bolonjës, në ditën 9 ose 10, më vjen një lajmërim që do të vishin Shkodër me herë. Edhe më thrasin këtu, edhe më thretë ish kryetari i rrethit, në të kohë i shillit rrethit, në të kohë Ali Kazavi, edhe më thotë hajde që valin thotë se të kanë emnu rektorit të universitetit të mu, po dhe ty, po si thu, që të thëmë thash, unë në parimit e mija kanë qenë gjithmonë, gjatë gjithë kohës po e përmend këtë, që asjerës kam kërku asë një post, postën kanë arë vetë. Unë për vetë i s'kam ban asë një kërkes për asë një post, për asë një. Që vidhu dhe për mësusit, kanë më në mësus, kam shku, kam në kanë qënë duke gjinë, kam shku, më kanë qënë rëzët kam marë, më kanë emnu rektorë kam marë, më kanë emnu prefekte kam marë, më kanë emnu edhe kryetarë qave kam marë. Absolutisht asjerë, unë s'kam bërë asë kërkes me kërkën, asë me bised me miqë, asë me kërkën tjetë që kam këto dëshira, shpër këto dëshira. Kanë ardë gjitha vetëve tjetë, por në gjitha rasët, unë kam një detyrim që atje ku t'jem, do të punoj me përgjithësi, me ndërshmëni, me korrektësi, aqë sa di, aqë sa mundë. Dhe në këtë periudhë 5 vjeçare që ju drejtuat Universitetin e Shkodrës, bëhet fjalë për vitet 1992-97, me çfarë sfida u përball dhe çfarë arritët? Shikjo, Universiteti i Shkodrës ishte, kishte një farë burimit, e kishte një farë përvojët si shkollë në atë, ishte përvojët si institut pedagogik dhe veqarë, tërë veqarë, katër veqarë, e këshme rrallë, por gjithmonë në kushtet e diktaturës, në kushtet e një regjimi që i kishte tanat ideologizume, në gjithë shka ishte përveç fizika dhe matematika ishin kështu, se nuk ishte me bërë asë një punim, asë kur gjanë pa përmend një citat, pa unë i citat aty poshtë që s'kishte lidhë nështë afare me matematikën e fizikën, por u do të vunë një citat aty për mu pranu. Pra në i kje ishte gjanja kryesore, pra kryesoria që kishte si detyrim ishte nërshimi i mentalitetit të njerëzve për shkollën e altë për universitetin. A e kishe unë këtë aftësi? Jo, unë vetë se kishe këtë aftësi, por i kisha mënua dhe rrugë se si do të realizohet kjo punë. Dhe doshin nërshu, pa tjetër do të nërshu plani mësimor, për më kalu lëndë ideologjike ishin hek që është në kohën e mënduit me vendim përsaqëm qeverisë, ati ishin hek lëndë ideologjike, po dhe në gjitha tjera do në shu programit, do shin gjetë tekstet për kasë për ta, do shin hartu regulorit, do shin hartu statutit, do shin hartu gjithë shka në përputhje me kriteret që ka një universitet pranimor. Si e realizova një farë mënyre këte, dhe besoj se nuk është realizu keqë, e realizohë mëndimin e të hujve. Në 93-in, në fillim të 93-it, sa po ishe mënu, një atashe kulturore i ambasadës amerikane, vjenë dhe më banë ftesën dhe më thotë, a kishe më shku në Amerikë për i muin korrekt, a ke ko? Unë e shikjova i herë kështu, zbana zna, po gadi hinë e drillë në në trupë, si me thonë me më pytë, a ke ko më shku në Amerikë, me ma vizitë në Amerikë. Nuk u përgjigja me herë, po i thash, po, du t'a gjajmë kohën, du t'a gjajmë kohën. Edhe ajo ditë se kjo ishte si punë
sa, si thush, një farë rrenet prej meje, që qarë kohët, koha ishte e gjetën e kryme për më shku në Amerikë, kush zote më shku në atë kohë në Amerikë. Dhe kam shku në Amerikë, në 7 shtete kemi shëtit, me fondet e USAID-it, me një grup juristash ma tepër, dhe atje unë kam marrë shumë gjana, shumë përvoja, tepër të bukur literaturë, tepër të bukur se si me vazhdu, se si me nërtu programet e dokumentacionin e shkollës në alë. Kjo ishte e para. Mandej e dyta që unë kam pas, ka qenë nima që unë kam marrë prej një, nështë e ja keni një edhe ju, zanin, edhe sepse i ka ko që i ka vdek të shi, ka kriju Madonina del Grappa në Shkodër, Don Carlo Zakaro, edhe i ka kenë njëmë si i dyti jimi për këtë punë. I treti ka kenë profesor Hyflien në Universitetit Gracit. Dhe një tjetër njëmë e madhe ka qenë në Universiteti i Illinois, para prakisht ishin Universiteti Nebraska që kishin punu për para, po Universiteti Illinois me cilin e lidhëm një marrëveshje bashkëpunimit me një fond konsiderushëm $365,000 që ishin atë kohë, për nërtu një fakultet, një deg, ose të administrim biznesit në kushte sa më të bukurë, sa më të mirë, sa më... Janë pikrisht në atë kohë dhe fillesat e fakultetit ekonomik. Po, janë edhe fillimet e fakultetit ekonomik në atë kohë. Ma vonë, mendimin e profesor Hyflener kriju edhe degën e Germanistikës, ajo që kishte rëndësi dhe që patë rëndësi për mu, ishte se ishin dy universitetet tepër në peshë, si të mosë Universitetit Gracit, i cili arriti të bënd të marrëveshje bashkëpunimi me ne, ose ne më mirë arritëm të bëjmë marrëveshje bashkëpunimi me Universitetit Gracit, kur a i s'kishtë më tepër se 19 universitetet që kishte pranu me bëjmë marrëveshje. Edhe ne ishim, si thushin, 19 të që mërshim pjesën të. Ato e në ndimon në shumë aspekte, në gjitha drejtimet, marë, jo vetëm në aspektet materiale, po në aspektet tekstëve, në aspektet e përmajtës mësimi, si do mos në histori, edhe në anglisht, në tjera. Dhe, që të themun, janë këto, ato miqët, mi bazën e cilave, ne bashkë si rektorat nërtu, kret, rrugën tonë për zhvillim. Andaj filloj dokumentacioni jo. Dhe dokumentacioni i parë dhe për herë të parë në Shqipëri ne hartuam statutin e universitetit. Në nënshamujt të statuteve të Universitetit Bolonjës e universitetet e tjera, hartuam statutin. Pas kësaj, hartuam rregulloren e pranimit të studentëve të re. Pas kësaj, kam prap një për të parën herë rregulloria e pranimit të mësimëlanësëve me konkurs. Rregulloria e përfitimit nga ekonomik nga tretë, shumë disa rregullore që nuk ishin atko dhe që ishin një sukses mendoj unë që pati universitetin atko. Zoti Kolombi, keni drejtuar në periudhën, siç e tham, 92-97 ishte periudha kur u hapën dyert e universiteteve. Kjo më tepër për t'i dhënë mundësinë shtresës së jush të përsekutuarve për të shkolluar, po u hoq kriteri mesatares. Si mendoni ju sot, çfarë ndikimi ka patur kjo në cilësinë dhe në standardet e arsimit të lartë? Të një, unë duhet të kujtoj pak këtë periull, ka një periull edhe një periull detyrimi që kishim, por edhe një periull e vështirë. Ishin dy mënyra me hynë universitet, me konkurs, edhe me dëshmi përsekutimet ose me listat përsekuturë. Me listat përsekuturë që shkojnë vazhdimisht të urritë, sepse ka pas shumë, dikush i merte për i shkodët, dikush shkodët në Tiran, dikush shkodët në ne, këte, këshin, vetëm gjithmonë me listat regullat, atë sakta atjera, kemi pranu rrëth 500-600 student, sidomos në degen e juridikë, ishin gjithë, po thuj se në degen juridikë. Pak ka pas në degët të tjera, dhe aty, naturisht, kishte studenta që ishin me mosh, studenta ma tepër me mosh e sa studenta të ri, por edhe kishte dhe fëmi të ishtë për ndjekunëme që përfituun për i kësaj. Dhe mendoj se është bërë një punë e mirë për me lecu një plagë që ato kishin. Naturisht, për panimi i tyne,
nuk ka qenë përgjësi, jo I gjithë, nuk plasë për gjithë, po një pjesë përsëri nuk kanë pas një përparim të për të mirë në mësime. Por, si do kjoft, në fundë-fundit, u kriju një plejad e intelektualve që tashmo kishin përbalu shtirësit e jetës të asaj kohë, kishin përbalu ato të prindët tyne, dhe tani ishin të lirë, ashtonin vetë në jetën që I kishtë fillu për ta. Kurse me konkurs, konkurset janë zhvillu në mënyrë kretë rregull. Konkurset nga jashtë zakonisht forta dhe unë kam marrë pjesë direkt në kontrolin e provimeve të konkurset. Kjo punë ka vazhdu për një kohë jo të gjatë. Ka qenë vetëm 92-shi, 93-shi, 93-shi, 94-shi, me listat, se marunë dhe nuk ishte ma. Por, oreksi vjen të I hangra dhe njërës tjerë pasaj vishim me kërku, me gjetë, rraset të rralla kishte që nërhyndi dhe pushteti për me fut njani nëse tjetin në mësim. Zoti Kolombi, Universiteti Shkodrës aktualisht, po kjo është një fenomen fakt që ka filluar disa vite më parë, po përballet me rënjën e numrit të studentëve. Në këtë fillim viti akademik, thuhet se ka rreth 40% deri tani janë plotësuar kuotat e pranimit në Universitetin e Shkodrës. Një shifër kjo e ulët, në fakt. Ju si e shihni këtë situatë? Cilat mendoni se janë shkaktarët? Universiteti I Shkodrës nuk e meriton këtë gjendje. Nuk e meriton. Është një universitet që ka rrajt e veta që është të njëjta me Universitetin e Tiranës. Dhe unë nëndoj se janë disa arsye që përse janë subjektive, nuk mund thëmë se janë arsye objektive të këta, gjithë kush ka drejtë me mi kritikua dhe me mi ashtu. Por, e para është fenomeni që ne përshodhim përtimisht që shumica ose një pjesë mëlle e trive nuk do në më nëjë më në Shqipëni, zdo më nëjë këtu, dhe me ikë. Dhe ata sa po të kryohet mundësia, nuk shikojnë ma do në vazhdu mësimet, do në vazhdu për universitetin, po do në me ikë për I tjë. Kjo është njëna onë, një. Dhe zvoglimi I rinis, zvoglimi I numërit rive, shkaktonë dhe zvoglimin e numërit pjesëmarive në universitet. E dyta është themun që universitetet kjenë atë shumë të lira, atë shumë të populume, me një propagandë që musë ma shdukë, me të thënë drejtën jo e mirë, S'ma duke mirë, sepse në gjithë botën ka tri që vazhdojnë shkollën e mesme, nuk vazhdojnë në universitetin, vazhdojnë një shkollë profesionale, vazhdojnë shkollën profesionale, dalin punë, ka tjerë që janë më të mirë, që janë më edhe vazhdojnë universitetin. Por atje, ja shtetit, universitetin e vazhdojnë edhe disa për kulturët përgjithshme, nuk kanë fare problem se ato të futen punën së dënë, se të ardhën e ti kanë, ata do një diplome e pas si kulturët përgjithshme të tynë edhe kurqenë. Kurse në Shqipëni, diploma ka qenë gjithmonë e lidhën me vendin e punës. Dhe kjo vjen qysh për të kalumës. Ai që futesh në universitet në të kohë, e kishtë garantu me vendin e punës ku të shkohet. Dhe kurse sot, në tregun e lirë, nuk ka shtë ma kjo. Mirë po, për të ndryshu këtë mentalitet, nuk ka shtë letë. Kështu që them se shtimi me sasit madhe I numrit universitetet dhe ramja e vlerës së studentëve të kualifikum, ose më me thonë të diplomumve ma vonë, që nuk gjetën ma vëndë se ku me hi, nuk gjetën vëndë punët, se gjithë në kanë menën të vendi punës ashtë në shtetë, dhe vendi punës nuk do tjetë kur në shtetë gjithmonë, aja është një vend punët që duhet me marë aj që e meriton dhe që me të vërtet do në mi shërby kombit vetë, do në mi shërby qytetit vetë, nërsa jo të gjithë mund shkojnë në punon shtetë. Tjerë do të gjajnë mundësit e të mëne mi bazën apsive që kanë të gjajnë vende në institucionet private që të ashtë janë edhe janë shtu, po edhe atë shumë. Për shkak të numrit të pak të studentëve nga viti në vit, në fakt është drejtmylljes dega e fizikës në Universitetin e Shkodrës.
Edhe numri i studentëve në matematik mbetet problematik. Pse mendoni se është kjo mos preferencë për shkencat eksakte sot? Unë nuk jam fort i ajurnum me problemet e universitetit. Të thash jam të ndjek punë të pensionit, punë të mija, të shpisme dhe punë, por me ato që një dhe me kolegë që i kam, dhe kam një dhe ma përpara, por edhe kam pa edhe dokumentacion, jo të universitetit, po të shkollës mesme, unë them se ky problem ka qenë gjithmonë. Gjithmonë ka qenë ky problem. Asnjë student që nuk ka qenë i mirë në shkollën e mesme, shumë i mirë në shkollën e mesme, nuk ka dëshuar më ardhë në fizikë dhe matematikë. Apo rrallë kanë qenë, sidomos fizika. Pse? Sepse fizika, kur dalish mësues, jo vetëm kur je aty, por edhe kur dalish mësues, ka detyrime shumë të mëdha. Laboratorin, me laboratorin nuk marrat kërkush. Pritojnë me më marrë me vegla, sigur kena marrë në shpitë pionerët e thera me të gjanë. Smerën ma, zdonë me bënë fizikën, shtu me mundësisht me gjishta. Pra fizika nuk është një gjanë lakmume. Por, vetëm për ato që i kanë dëshirë dhe kanë pasionë. Këtë janë pak. Dhe gjithmonë ka kenë problem numri i studentëve në fizikë. Në matematikë ka kenë ma ndryshë se gjithë shaka ka kenë me laps, me shkumës në dorë dhe në tabela dhe ishte ma thjeshtë, si, pa mërësi se si rëndësi, si pështirësi dhe ajo ka pështirësi të veta. Por, që a them unë? Unë them që fizikës nuk është jullon fare rëndësi. Edhe si shtetë. Fare. Që me ko Ministri Arsimit edhe sot, ose edhe ato që punojnë në zyrët e Ministrisë Arsimit për problemet e përmajtës të lëndë në shkollën, e mesme, më duket se nuk janë të punu mirë. Fizika a këthyrë në një lanë të dytë në shkollën e mesme. Fizika të shqipë po thuj se po i bashkohet edhe shkencëve të natyrës. A më pëlqenë mu kja gjanë, jo, së pëlqenë. Ndoshta shohin në botë se edhe kështu mund bëhet, po mu nuk pëlqenë. Atëherë, asorë mësimit nuk ka mu aqë sa ka pasë në shkollën e mesme, në shkollën të diqare. Por edhe përmajtja fizikës ashtu vulgara, në atë nivel sa që nuk paraqet në interes më dhe më kry me bom së usë fizikët. Në kështu që edhe fizikën nuk e shohin ma si një. Edhe për atë që ka dëshirë për fizikën, që pak mund të jenë dëshirë, edhe aje e shef që s'ka që banë fizikë ma. Nuk ka. Në kështu dhe nga dalë, ja qojnë këtë eksperiencë, këtë përvojnë njëni mas tjetërit studentët, edhe kursi është dërnë, edhe mellët, që ati bëjmë. Kja jeta, nuk nëllë vetë në vendin tonë, nëllë në vendet tjera kjo punë. Nësha jo me fizikën, por nëllë me lanë tjera, me në tjera. Në varet, gjithësha, por do të regulohet. Edhe kjo punë do të regulohet. Do të vje një moment që do të regulohet. Flasim pak, Zoti Kolomi, për një periudhë tjetër jashtë akademikës. Nga universiteti, me përfundimin e detyrës së rektorit, u kaluat, u emëruat në postin e prefektit dhe më pas edhe në atë të Këshillit të Qarkut të Shkodrës, kryetari i Këshillit. Çfarë mundësish kishit ju kur ishin në këtë poste për të bërë diçka në të mirë të Shkodrës? Pra si funksiononin këto halka? Edhe herë duhet përsëris ato që thash pak përpara, po jo me mërzi të tjerë. Edhe herë unë nuk kam kërku kur asnjë post. Po e mërua të thashë. Jo, po s'kam kërku unë. Nuk e mërua është, po mund e mërua është t'i pas kërku. Tjetër punë, se prefekti nuk zgjidhët. E gjitha qoftë të angazhimit vinëve si rezultati angazhimit në politik, kalimit nga afrimit me partinë demokratike. Kjo është e kjartë, kjo është masë e kjartë. Masë e kjartë. Unë kam kënë nëntari i partijës demokratike qysh në ditë të parë. Kam ato tesër në la në shpi që ishme me kohën Pjetër Arbënorit dhe atë që në një tjetë dhe shë nuk bujtohet në emri, po problemi në shky. Unë kam pasë që ishë atëherë një parim, partia është parti, shtetja është shtetë, administrata është administrata. Për mu, unë partit i kam konsideru si organizata, si institucione elektorale, të cilët do të bëjnë qmos për me fitu në zgjallje. Mande, mas i të fitojnë zgjallje, ose da kënë kërye, kanë kërye punën e tënë, dhe s'kanë punë ma kërkundë, mas një punë tjetë. Kanë pëse merën më me problemet tjera. Fitu në zjedhje, morën pushtetin,
janë organet e pushtetit që i kryjnë detyrat. Partia do të veqohet, do të kryjë punë të vetë atë organizimi që i ka, por së mund të merret më me ndërhy në punë të universitetit, ose në punë të... Në fakt, a keni mendimin se nëllë kështu dhe ne në Shqipëri? No, no. Unë në të kohën që ishë unë universitet, jam përpjek që mos me leju me ndohë kjo punë, se me ndoshëm e të vërtet autonomi në universitet i qatë shajtë. Dhe kam pasë edhe mos përputhje me vëprimeve të mija, me kërkesët e tjera në këtë punë. Nësa që ndosha kam rritë punë që edhe dhe më shkarku për i rektorit të universitetit, por nuk u bakë kjo punë. Sepse nuk është bënë, e dinë edhe që kanë pasë këtë detyrë, por edhe unë puna jemi që unë e kam kryu me shumë ndërgjë, me shumë përkushtim atë detyrë. Deri në 97, në 8 orë 97, unë jam rektori i fundi që jam largu për i mas krizës mëllë dhe 97. Tani tha që dhe herë pra nuk, atë detyrë nuk i kam kërkuon. Tërë ju më pëtë se qarë mundësi shka. Mundësit janë Ju çfarë patët konkretisht të mundësit, janë dallume, janë arritje në këtë periudhë që ju niheni mirë për atë. Janë dallume, shikja. Janë të dallume qartë detyrat e njënit dhe kompetencat e njënit dhe tjetrit poshtë. Tjetër është kryetari i qarkut, tjetër është prefekti. Prefekti është përfaqësues i qeverisë në qark. Si përfaqësues i qeverisë në qark, ti do të bash ato detyra që i ketë shkru ma dje, por nuk mund nëhën shkërkun. Nuk kishe drejt më nëhën asë të policia, asë kishe vetën policia në zjarë fikse në atë ko, me ata merë shumë në të periud. Dhe ajo detyra ime ishte që në institucionin e prefektit të krijoja një administrat në të vërtet korrektet nërshme në të sonë. Pra gjitha të detyrime që administrata e prefektit kishte në ajë qytetarit, të kryte me nërshme një. Dhe kishe shpallë që kush ka probleme me njerëzit, vinë direkt në zyrën dhe me. Kaq ishte mundësia. Dhe mendoj se prefektura në atë periudhë, administrata asaj, ka vepruar në mënyrë krejt korrekte, ka punuar mjaft mirë, si mendimi im, mund të ketë edhe mendime të tjera, dhe janë realizuar ata detyra që i kishte për realizim vetë institucioni prefektit. Nuk ka një gjantë malë ndorë institucioni prefektit. Ta shikë, diqam duke të janë rritë kompetenza, po në atë kohë s'kishte në kushtë të qa. Andaj, ishte ma tepër si një post honorifik, thamun, për më shku, me marë pjesë në takimit, me marë pjesë në përfaqësuesit qeverisë, atje ku të thonin, në shumë rrallë, por se kishte një gjantë ndorë, nuk kishte një gjantë ndorë me bërë. Se emnimet i bate kusht tjetër, nuk kishte nevojë me bërë. Kurse në këshillin e qarkut, përpa dhe kjo në atë mënyrë është realizu, më kanë kërkuar në shtëpi, s'kam dash, ma në fund deshta. Pse deshta? Asu nuk e di pse deshta, po. Duke të pëlqej një aventurë e re që mund të fillosh. Se qefi kam pas me gjanat, me hinë gjanave të reja, gjithmonë. Edhe në qarkë, gjaja parë që ishte me mujtë me majtë, në qarkë me majtë një administratë që me të vërtet i shërben. Por, administrata që e fënëme, bajagi. Më më bjenë keqë të ashti që i thëmë këto punë, po shpesh në mladë dhe nadës që kishim atje, shpesh në delte nga goja, ndoshta dhe pa dhe që ju këtu jeni me drapë zinxhirin. Kjo nuk ishte e mirë, por delte kjo. Kjo fakt sepse shifshe që shumë veta nuk ishin që bëshin kur që rrishin në zyre ose kërkojshin medalë. Unë i thoshe të pakten, rrinin në zyre, bani atje punë që do një me bëma, po në për kafe nuk duhet me kemë. Dhe në atë periudhë të këshillit të qarkut, kemi bënë disa aktivitete dhe kemi nërmarë disa nisma, të cilat nuk mund të realizoshin për këshillit të qarkut, po ishin ma tepër shtys për me detyru qeverin me bën investime, dhe në këta investime, investimi më i mund që të shqip ka metë ashtë rruga e Prekalit. Ajo ka kënë lufta e mëllë që qarku ka bën për të realizuat atë që rrugë sot është një rrugë të për e bukur sot, nuk e di se si është si asaj për ma vonë. Shumë e frekuentume, shumë e bukur. Por ishte... Ne kishim përhartume dhe bashkë
me zyrën e turizmit të që kishte hartuar edhe një strategji të zhvillimit të turizmit në qarkun e Shkodrës, dhe në këtë strategji përfshinheshte edhe rruga e Dukagjinit, që fillonte prej Shkodrës, kalonte në Koplik, kalonte në Thethë, prej Thethit në Shosh, po i shkurtën atje, por në Lysa edhe poshtë në Shkodër, pra një hark i kësaj natyre, që më në fund, kjo është kuptu, dhe gradualisht po realizohet. Uroj që të realizohet sa më shpejt, sepse Dukagjini është një ndër vendet më piktoreske që mund ketë zona Veriut. Sepse nuk ka eksploruar këtë. Është eksploruar Thethi, po nuk është vetëm Thethi, janë edhe zona tjera shumë, po për shkak të rrugës të keqe, është i zoshme të rëgëndohen. Ajo rrugë, ishte e mëllën atë kohë për 6 muaj, të shi ka fillu edhe po hapit, i shalë dhe të vazhdojt metën në hapën të ankohën. Edhe një pytje e fundit, Zoti Kolombi, si e shihni ju të ardhmen e Shkodrës? Në gjykimin të tuaj. Tani unë po flasë si qytetari kret i thjesht, si njëri që shef Shkodër me synjët e vetë, asë me gjyslu këti kam po, jo me gjana zmaluse, me lente zmaluse ose me tjera. Shkodrë po vunë pak. Shkodrë po vunë. Po vunë për shkak edhe të vetë njerëzve që jetojnë të, por edhe për shkak të faktit që nuk ka një nërhurje të mirë me dashje o pa dashje në nërmjet pushtetit qëndror dhe pushtetit lokal. Unë gjykoj një gjë, e thashë edhe në fillim, partijit janë elektorale. Sa të marrin zgjedhjet, ato do të shkojnë për punë të veta, do të kryjnë punë të veta. S'don me i kryj, sepse kanë interesa, problem tjetër, më flasat dhe qanë njën, që ati unë. Këtu, gjithmonë, do të bëhen dy palë zgjedhje. Janë zgjedhjet e përgjithshme, politike, dhe zgjedhjet lokale që janë administrative. Nuk janë politike, janë administrative. Ata janë për mi shërby njërzve, mi shërby komunitetit. Nuk kanë lidhje me politikën, si duhet gjëma politika iqë, asë mu morë me të iqë. Kështu gjykoj unë, s'ka pëse mërën dhe politikë, iqë. Tjetër gjëma se këtu mërën politikë për arsy përfitimit ma vonë për gjëna tjera, për problemet tjera. Por unë kam një administratë, të jam pushtetit lokal, dhe me atë administratë unë duhet kryjë të në nevojat kërkesa që ka, kanë banorët asaj që më kanë zgjellë mu në atë vend. Nështa, e mënyra e zgjedhjes se administratës të pushtetit lokal, është shumë më mirë se mënyra e zgjedhjes se deputetëve. Sepse të pakten, administrata lokale zgjidhet drejt për drejti nga populli, nga vota e popullit e tjera tjera. Dhe ata kanë detyrimet posaçme për popullin që i ka zgjedhur, për banorët që i kanë zgjedhur. Prandaj, them edhe herë, me u marrë me problemet, mirë është që të ketë një mirë kuptim, pavarësisht se i takon rrymave të ndryshme, i takon partive të ndryshme, i takon ideologjive të ndryshme, për sa i përket administrimit të territorit tonë, duhet të kesh një mirë kuptim me tjerë. Duhet të jesh pragmatist. Pragmatist, gjëna. Kështu me dhejnë. Në kjo se ti nuk kërkon, a që ma mirë për atë që të ka gjanat ndorë. Kë nuk i ka kërku, thotë unë si bën hiqë. Edhe shumë mirë bëhën se zmoha dhe japonë. Kur t'ja kërkoj, t'ja kërkoj disa herë, t'ja kërkoj prapë, t'ja kërkoj prapë, t'ja kërkoj, do t'vi një moment që do të zilë dhe i problemë. Nuk ka si t'ket kokën aqë fortë sa që, sepse gjithë shka shkonë mandej në një vlerësim për zjedhe që do vinë ma vonë. Pra, unë mendoj që e ardhmja e Shkodrës, qovë se do të fillojmë të korrigjojmë disa veprimet tona saj natyre, qovë se do të arrijet që të krijohen vende pune, tamam vende efektive punet, jo punë në administratën e shtetit, kjo s'është punë, nuk ka punë. E është një detyrim që ke në e dyne që të kanë zgjellë, por krijohen vende pune të re, krijohen sheshe ndërtimit për fabrika, për kuzina, nuk di që mund vinë ma vonë, atëherë
mendoj se nuk kanë pse të ikin të rritë jashtë shtetit, por të da gjenë vetën e tyne këtu. Dhe një tjetër gjë, unë besoj, kjo ka nëllë në gjithë votën, që do të vijë një moment, që ato të huj, ato të ri që i kanë shku jashtë shtetit, që i kanë rënit, i kanë në vendin e vetë, disa për i tyne mund të kenë humë patriotizmin, por një pjesë e madhe e kanë rujtë, ato me sëri do të kthehen edhe do të zhvillojnë këtë Shqipëni që ne e kemi sot jo fort në qenë. Shpresojnë të ndodhë kështu. Kështu ka ndodhë Suedi, kështu ka ndodhë Suedi, kështu ka ndodhë në tanë vendet skandinave, këtu ishtu e kanë bëjë, kanë nërtu vendet e ty në ato. Po, naturisht, në ka të ku, mund ka të ku me kënë mosh t'i dhe ndosha nuk e shofë këtë për ju, po ju qeni ma të i besoj se do të Shqipëni edhe Shqipënia do t'jetë mirë. Shqipënia do t'jetë mirë, do t'bëhet ma mirë. Në Mizeni ka pa tha një fjalë, qeshur se bota është e jote. Zoti Kolombi, ju falenderoj që ishit sot i pranishëm në studion e emisionit Përtej Fasadës. Ju falenderoj edhe unë, edhe se ishte një knatësi, se kur je në pension nuk ke me ke i banë këtë muhabete, se me gru një ke i banë me kohë edhe nuk ke ma kohë mi banë, s'ke ma lezet mi banë, me shokët ka herë delin për sëritje edhe thonë bëllë në sena qave kërytë, pra edhe unë njeva një farë knatësie që kujtova paka shumë, atë mori gjana që unë kam... Edhe njëherë ju falenderojmë. Të nderuar ndjekës të emisioni Përtej Fasadës, jemi këshu në mbyllje të kësaj puntate, ku i ftuar ishte profesor Gjovalin Kolombi, ish rektori Universitetit të Shkodrës, ish prefekt dhe ish kryetari i Këshillit të Qarkut prej 6 vitesh në pension. Ju falenderoj edhe njëherë që na ndoqët, falenderoj edhe kolegun Valmir Hysa në pultin e transmitimit, ju le takim sërish javën e ardhshme në të njëjtën orë me një tjetër të ftuar. Mirupafshim. Përtej Fasadës nga Adrian Hoti. Çdo të premte në orën 18:00 në valët e Radio Shkodrës në 92 MHz dhe në Facebook në faqen Live Radio Shkodra.